E që të me bote, më një në faj, me najtë vetë. Kur njëri u bën gabime me vetën, të një them. Po këqëre, po të bjerë, po të gjesin atë që kom përnë dhëmë të kuqin. Kaq, u të që thëmë. I rrezikshëm mjekon këtë javë. I qartë. Po normal. Ta në lojë të kam unë. Dhe qartë ditë që po ta bënë që shto? Po tut në fort. Marë ditë që jam dashë më mirë, se më vjenë keqë se... Së përdu. A më dje u gëzove kërë përleo me shkurtën? Që hi një shkur të mërën, a jetë e ardhjit të jashtë. Po, po, u gëzova unë, u gëzova. Sy të vizdojshin. Po, a... Kështë një gjithë a thëtë drejnë sy. A thëtë. Të unë e ski. Të unë e ski ma syve. Në tje vetëm mërëdëm përkoj pramë që të të kërita du më shpërkupoj, thash... Faljat pranohet, po thash... Se t'kom kuptu, thash, për që a i bë nërvaz, po thash, ashto ma mu s'jel, jo, jashtë për të. Në të më thonjë një pajtu, a? Po dhe se unë e i gumbriqaj. Me ikte? Jo me ikte, arditi. Jo me ikte, da. Arditi. Arditi ty t'kërkoj folja? Që do të kërvitim. Për me, a? Arditi dhe tha Albiosi, tha. Erdhëm kërkoj folja, tha. Së është e vërtet, Albiosi, si ka shku mi kërku folje. Kom e zbolu këtë sen. Arditi që të më tha, më falë që si lëkejt, thash, okej, faljat pranohet, thash, po thash, mamu, thash, mamu, si lëkejt, thash, shlyje. Shune së të këmë si lëkejt, kur kesh. Cëllën e kisë, thash, të mas dostin, që të, prej djembe. Grekin. Grekin, normal që më të kurës të pas keqë këpër. Arditin a mu, drej. Po, ta është... Arditje ka veçantine, vetë ti ki veçantin të në. Aj, Albios. Një bo se ja ta më një akërën dhe ma shumë mamin a babin dëtë. Po, po më pyjtë dishka... Arditi në respektoj për tjera senë, ty për tjera senë. E kë Elmedina, që më nërë për Elmedina. Për të thamë në të natë mirë, të s'ka nësë një lojë vrejtë. Shok është kjo, a? A është fëmi i për gastë? Jo. Fëmi i për gastë është ajo. Së është. Të lusë në kamë.